Qendra shëndetësore e fshatit Mollas në Cërrik është jashtë çdo standardi higjieno-sanitar. Në mjediset të jashtme, duket qartë prania e lagështirës në fasadë, ndërsa situata në brendësi është edhe më e keqe. Banorët e kësaj zone ankohen se nuk mund të marrin shërbim dinjitoz, i cili në rastin konkret vlen edhe si garanci për shëndetin e tyre. Janë bërë, jo një, po kushe disa kërkesa për riparimin, rekonstruksion në godinës, po gjithmonë jemi me shpresa në ashtë një vlapë që dhe mund të bëtë një godinë e re, pra ndaj dhe nuk po ndërhyjet në riparimin e saj. Mjekët e kësaj qendre shëndetësore në Cërrik pranojnë realitetin të pafuqishëm për të ndryshuar diçka, teksa janë ngopur me premtime që nuk u bën kurrë realitet. A shumë vite e tillë, mbi 10 vjet. Jemi në pritje të shi, o da bëhet rekonstruksion, një fjalë në ashtorti mund të bëhet dhe një godinë re. Shpresojmë. Shërbimi për banorët e Mollasit i jepet vetëm në katin e parë të godinës, pasi aty situata është pak më e mirë. Edhe qendra shëndetësore e Selitës ndodhet në të njëjtën situatë. Fatkeqësisht, mungesa investimeve nga qeveria bie mbi kurrizin e qytetarëve.